Për të 4-tën ditë radhasi, demokratët akuzuan nga selia e tyre ministrin e brëndshëm për të vëllan. Denoncimi i radhës i opozitarve ishte mbrojtja që ministri i brëndshëm i bën të vëllajt Agronit nga efektet e ligjit antimafia. Subjekti i këtij ligji është çdo person për cilin ka indicie se është pjesëmarrës apo ka kryer krime në kuadër të një organizate kriminale, ka kryer krime që lidhen me trafikimin e lëndëve narkotike. Për rastin e Agron Xhafajt, jo vetëm që ka indicie për kryerjen e këtyre krimeve, po ky fakt është i provuar nga vendimet e drejtësisë italiane. Duke cituar ligjin antimafia, demokratët pohuan se subjekti i tij është edhe vetë ministri i brëndshëm. Neni 3 e thot qartë se dispozitat e ligjit antimafia zbatohen edhe ndaj personave dhe pasurive tyre në pronësi apo zotrim në mënyrë të tërthortë nga personat e afërt, ku përfshihet bashkëshorti, fëmijët, vëllezërit dhe motrat. Prej ditës së mërkurë, Partia Demokratike kërkon përgjigje për akuzat nga ministri i brëndshëm, por heshtjen ata thonë se e kanë hasur edhe nga prokuroria e përkohshme e përgjithshme. Faktet dhe provat që tregojnë se ministri i brëndshëm Fatmir Xhafaj ka kryer veprën penale të korrupsionit të zyrtarëve të lartë publik dhe të falsifikimit të dokumenteve zyrtar tashmë janë përpara syve të çdo shqiptari. E vetmja që ka vendosur të mos i shoh është Arta Marku. Në denoncimin për vëllezrit Xhafa, demokratët kanë qenë më aktiv se aleati i tyre LSI, i cili numëron vetëm një dalje për këtë çështje.